Ne të shohim çdo të diel në skenën e Portokalli, prej disa vitesh tashmë, por dim shumë pak për atë vajzën përtej personazheve. Ti ke lindur në Gramsh dhe mos gabohem 5 vjeçe bashkë me familjen transferoheni në qytetin e Durrësit apo jo. Aty edhe ke jetuar, nuk e di nëse vazhdon të jetosh ende në Durrës. Po, unë jetoj aktualisht në Durrës. Vazhdon të jetosh me familjen. Po, po. Çfarë do ti veçoje fëmirisë tënde kur e mendon? Më kujtojnë gjithmonë lojrat, ato lojrat, le të themi, që i krijoni me njëri tjetrin, se s'kemi pasur kushte edhe ne, domethënë i përkasa ti brezje edhe unë, se duket sikur jam shumë e re, por kjo ka qenë gjëja që e kujtoj akoma me nostalgji. Gjithmonë unë jam rritur me kushurirat e mia, me vllajin edhe me kushurirat e mia, flas kur jetoja në Gramsh. Edhe ne kemi pasur një fëmijëri shumë të thjesht, ne bënim shumë gjëra edhe për familjen. Se familjarët tanë ishin prindrit, babalarët ishin në emigrim, dhe vetëm mamat kishim në shtëpi. Pra kur ti ke qenë e vogël, babi më shumë ka qenë, do më thënë mungonte, le të themi. Pa, pa, pa. E ke ndjerë këtë munges? Pa tjetër, mungesa edhe ndihet, kur e mendoj ndo njëherë edhe e kuptoj që dhe kisha pasur nevojën që ta kisha vërtet aty, por që mami është, le të them, mami me ka emrin heroina dhe ka qenë ashtu vërtet për ne. Është një heroinë vërtet, po thua. Po. Sepse ka pasur jetë vështirë, do thoja, sepse jetonim, jetonim në atë kohë ka qenë një fshat që ishin vetëm tre shtëpia. Ishte një lokacion shumë i vështirë, të them drejtën, edhe nuk e di sa e fortë ka qenë që e ka përballuar të gjithë atë periudhë vetëm. Edhe prandaj them që ka qenë heroin, sepse ajo është dashur të përballoj çdo gjë vetëm në atë kohë. E shoh që sa herë që ma kujton ose ma e diskutojmë si gjë, e kuptoj vërtet sa shumë e ka vuajtur atë vetminë, le të themi, atëherë. Do ta cilësoj një fëmijëri të vështirë për te lojrave dhe pjesës së bukur natyrisht, po. Për kohën që ka qenë, po. Ta cilësoj atë vështirë. Por, të vështirë nga ana ekonomike, apo të vështirë se kishte probleme në familje? Jo. Për pjesën e problemeve në familje, fatmirësisht, falë Zotit, nuk i kemi vuajtur kurrë. Por ka qenë kjo vështirësia ekonomike, pra jetonim me gjëra minimale, si çdo fëmijë tjetër, kishim shumë pak rroba, ushqimet i kishim, ato që ofronte le të themi fshati, tonat aty. Kjo ka qenë, por për pjesën e problemeve, absolutisht ja. Nuk ka pasur dhe nuk ka. Fatmirësisht. Falë Zotit. Di që ke filluar të punosh shumë herët, që kur ishe 16-17 vjeç, po, adoleshente, po. Le të themi. Po, po, po. Ke bërë punë nga më të ndryshmet? Po, puna ime parë ka qenë në një këpucari, një fabrikë këpucarie, kam pasur shumë afër shtëpisë. E petit nevojshme që të futesh në punë, apo ishte e dëshira për të ndihmuar familjen? Ishin të dy, ja. E ndija dhe si nevojën time për të shkëputur financiarisht, por edhe për pjesën e familje, sepse duke qenë se jam dhe femër edhe gjithmonë kisha të tendensën që unë të kërkoja më shumë gjëra se vllai. Pra, një flas gjëra, produkte, veshje, gjithmonë më shumë se vllai, edhe thoja pse jo mos ti blej vetë këto gjëra dhe mos i them mamit ose mos i them babit. Edhe nga kjo ka lindur, nga dëshira për të shkëputur më shumë se sa për të ndihmuar dhe familjen. Për të mos ju bërë barra tyren. Po. Më pas vjen në Tiranë, në Universitetin e Arteve, dhe vendos, mos gabohem, vendos të jetosh me disa shoqe fillimisht. Po, kanë po. Kanë qënë vitet vështira me sa di ato, vitet e para të fakultetit. Fillimisht po, kam jetuar me shoqen time të ngusht, kur dola vetëm pasaj e kisha akoma më të vështirë, se qëraja diçkan vete, ushimet, tjetesa, çdo gjë do të thënë kisha unë. Ajo ka qenë më vështira se sa pjesa... Ja dilje, e mbyllje do të muajnë? Jo. Ti, thoi atyre, pra i thoi familjes që ka, base, ku t'jun, ka net që nuk mbush do t'as barkun? Jo, as njëherë. Nuk i tregojnë? As njëherë, për as gjë. Ata nuk din as gjë, qëra kam kaluar unë se, vetëm. Nuk dojë t'i shqetsoje? Absolutisht, jo. Nuk kam dashur kur, në fakt, për çfarë do lloj gjë që më ka ndodhur, e kam bajtur shumë për brënda çdo gjë edhe nuk kam dashur kur t'i shprehem për problemet që kisha. Ka pasur ditë për shumë që edhe s'kam grën, ata nuk e din, sepse ata nuk din
asgjë çfarë kam kaluar unë në momentin që kam jetuar vetëm. Ndodhte që dhe nuk haja, net që nuk haja, dhe ndërkohë flisja me prindrit dhe thoja që po, hëngra kështu, kam ngrënë këtë, kam ngrënë atë, vetëm se, që mos i mërzisja. E di pse, sepse një nga gjërat që unë stepen për t'i kërkuar prindërve, se unë kam shumë vite që jam shkëputur nga ana financiare, është kur shikoj duart e prindërve që janë edhe të plakura dhe të regojnë në gjithë vuajtjet që kanë kaluar. Babim për shumë bën një punë të rëndë, edhe unë e marrë gjithmonë nga puna, edhe e të shoj gjithmonë punë. Dhe për këtë jam shumë e lumtur, sepse them, ajo një orë gjumë që unë të shojmë në gjesë për të shumë në më kushton asgjë, për gjithë ditën që a i kalon aty duke punuar. Dhe kur vjen pas ditë dhe shoj që mund t'jetë aksidentuar, mund t'ket një plak, një gjë në dorë, sepse është puna e tillë, ajo gjëja më vret, me thënë drejtën. Ajo më vret më shumë dhe them, mos kërkoj gjë më, se je shumë mirë. Je shumë mirë, ta duke bërë shumë, kanë bërë shumë, kështu që tani është momenti im që të bëj shumë për ata. Po, kjo është familja ime, mami, babi dhe vllai. Me kë jam më shumë e lidhur, me babin apo me mamin? Jam me mamin, por me babin është ajo klisheja, është ajo ndjesia që nuk e di, është e veçantë. Vajza e babit. Po, është e veçantë. Unë po më pyetë të flas për babin, nuk flas dot se do kulloj. Ta shohim kush ka bërë surprizë sot? Jo. E dashura ime, jam shumë e lumtur për ty, për çdo sfidë që ke kalu, për çdo sakrificë që ke bërë. Jam krenare për ty, për çdo gjë që ke arritë. Frytëzimi për artin dhe për humorin e ke pasë qënë vogli, që më lidhshim në dark dhe na bëje për të qeshur. Dhe ëndra jote për humorin dhe të portokallia të realizumë.